euro. Atëherë, përveç kësaj, janë licencat për biznese. Është historia e naftës, me rusë, me kinesë. Ai deri paska, ai oligarku i shpallë Longrata, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka marrë, ka dhe biznese të tjera këtu, në këto histori, të pa dalë deri më sot. Dhe këtu në këtë gjë, kemi akshin, për dosja, ku është bashkënaku i kryeministit. Kemi ekoparkun, 13 milion euro, të akshin 23 milion euro. Po, pra, ti thua, s'po ndodha asgjë me këto dosje? Jo, këtu, unë nuk po përmend standardet, po përmend mos veprimet. Ta e në fakte publike me qindra milion euro të rjebura nga parat publike dhe veprimet janë gjumë, dremitje. Fakti nuk që jemi në fazën që duhet i japim kohë spaku. 3 vjet, 4 vjet? Apo do japim kohë dalin pension për burrat dhe amanet atjerët? Neve, normalisht, ne duham gjërat të bëhen me njëherë dhe kjo është normale, sepse... 4 vjet me njëherë? Procedimi për me Gonigalin në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka filluar në 2018, nuk është regjistruar atje. Mimi po shkon. Ka filluar në 2022. Është regjistruar në 2018, ka filluar në 2018 atje. Atje. Në atje ka filluar në 2018. Ndërkohë, në 2023-shin pranoi fajsin, nuk është dënuar akoma, ai se ka qenë dënuar është në Burg, s'e kanë dënuar akoma. Mimi po, s'është dënuar akoma. A keni nxjerrë ju? Dakor. Po në 2022 është regjistruar në Tiranë, për punën e posaçme, është deklarimi i zotit Dumani. Dakor, dakor. Po them që me këtë dosje, po më tek ne di e kemi bërë vetë atë kallëzimin, nuk është hetuar në Amerikë për këto që hetohet. Jo, nuk është hetuar shqiptar, se ka veprime në Shqipëri. Atë është dënuar për gjë tjetër. Shiko, tani se do të bëjmë një proces, kemi një rast, sot kemi një kazus konkret që është dosja Partizani. Po. E nisa nga kjo me qëse nesër është Partizani që ka të bëjë debati dhe në prokurori. Shka tha prokurori që është dosja par, akuza par 500 fajë, nuk kemi parë ndo njërë. Në ana profesional njësë kemi parë ndo njërë, të jemi të sinqertë. Në fakt dhe unë tani jetë gjovat paralelizim. Një renditje provash, faktesh, akuzash, veprimesh, shkresash, dokumentash, nga fillimi deri në fund për gjithë ata hetim. Kur ne lexojmë një akuzë të tillë, ne imagjinojmë që aty mund të ketë me 10 fashikull hetimor, që janë korrespondent ca shkresa veprime procedurale, veprime hetimore gjithë me radhë. Tani kjo dosje do përballet në gjyq. Edhe ju jeni të bindur që gjithë ata persona që përmenden aty që janë marrë në cilësinë e personit që kanë dieni për veprën penale, do të hapet dhe atyre një çështje. Jo, ata do merren pyetje nëse do vëjmë me gjykim të zakonshëm. Do janë të detyruar prokuroria për t'i thirrur në gjykim si dëshmitar, sepse dëshmia e tyre në procesin penal vlen pasi të japin dëshminë e tyre personalisht në gjykat ose të lexojnë deklarimet e tyre. Okay. Në rast normalisht është që ata do të jenë dëshmitar në procesin gjyqësor. Gjyqtari seancës paraprake ka një detyrë shumë specifike. Ai në ligj dhe në kodin e procedurës penale ka tre detyra, ka tre kompetenca. Ose e kalon çështën direkt për gjykim dhe thotë hetimet janë të plota dhe unë nuk kam çfarë. Edhe çon për gjykim në gjykim normal dhe aty mbaron detyrën, ose ai e kthen mbrapsht dhe i lë detyra prokurorit për të organizuar hetimet dhe për të orientuar hetimet, dhe kjo do të thotë nëse ai konstaton që ka vepra të tjera penale për njerëz të caktuar, të cilët prokurori nuk i ka marrë në përgjësi penale, ose nuk i ka vlerësuar që ka përgjësi penale, a i orienton këta të prokurorit, o t'i kërkoj t'i mrej akuzë për këta persona, ose të kryje hetime, veprime procedurale dhe hetime për këta personat të tjerë. E qartë, pra kjo është e që do ndodhin. Ose thot që hetimet janë të paplota, nuk duket në vlerësim të parë, nuk ka mangësi në veprimet procedurale dhe nuk del përgjësia penale dhe le përsëri detyra prokurorit për të plotësuar hetimin në kushtet që kërkon ligji. Dhe varianti i tretë ose kompetenca e tretë që ka është pushimi i çështjes penale. Kjo mund të ndodhë pushimi i çështjes. Tani ligjërisht e ka. Sa kohë tjetër drama kryeministë është e pamundur, sa është e kryeministë. Ligjërisht e ka. Proceduralisht ka pasur një evolim shumë të madh në këtë pikë, sepse ka pasur shumë në vitet më parë nga 2017-a MVIM, ka pasur që gjyqtari seancave paraprake i pushonte hetimet, nëse prokurori vende me kërkesë për gjykim ai konstatonte që nuk kishte personal e pushonte. Tani që kemi tani ka një veprim, ka një veprim drejtsinë e re, pra se 2017 është ndryshuar kjo procedurë penale. Kjo? Me një vendim të gjykatës së lartë, po s'ka drejtësi të tremur, po të themi gjë shumë procedurale. Me një vendim të gjykatës lartë, gjykata lartë ja ka kufizuar gjyqtarit seancës paraprake këtë të drejtë që ai kishte.
thot që ai mund ta pushoj vetëm në rast se është haptazi e padrejtë, që do të thot. Pra pushimi i çështjes duket po, gati pa më dhënë. Kur i pandeu një procedurë, jo gjëra teknike, në fakt kur i pandeu është minorial ose kur është vetëm puna e spaku. Mund ta pushoj në gjithë merat. Vetëm në ato raste mund ta pushoj gjyqtarin sa për prakë. Në raste të tjera do jetë gjykata e themelit ajo që do vlerësoj debatin gjyqësor midis palëve. Duket gati e pamundur kjo e fundit. Edhe unë që ta pushoj. Domethënë në rastin më të mirë prokurori gjyqtari mund ta kthejë për hetim me shtesë, por për ta pushuar mund duhet të pamundur. E kuptova. Por ka një gjë, ne do marrim gjëra për qendrat që edhe prokurori edhe drejtori gjin shumë mirë. Por ajo çfarë, ajo çfarë gjë? Unë kam lexuar në 30 vjet në këtë zanat një pafundsi dosjesh, ndoshta edhe më shumë se prokurorët se kanë pas një këtyre shkon një dosje një muaj për të lexuar. Unë lexoj gjithë dosjet e tyre. Po jam rreth një muaj. Ata kanë ndërmimi dosje për prokurorët. Po dëgjoj. Tash kam lexuar pafund dosje dhe ato akuza. A do nëse nuk i lexojnë ose kam lexuar, kam lexuar. Ta lexoj. Po sa si kam lexuar shumë. Po them, si model. Këtë model. Këtu do të çë Bërginës. Pse Bërginës? Po kjo është akuzë ambasadorësh, nuk është akuzë prokurorësh. Po. Sepse akuzë ambasadorësh. Po sigurisht akuzë ambasadorësh. Këtu vjen për qeshur se e kanë dera të gjithë, kur do ta kuptojnë me vonesë. Kushdo që Jo. Që e shef si komedi këtë gjë. Kush e ka tek dera? Sepse çdo shqiptar. Çdo shqiptar ka te dera të gjë. Sigurisht që po. Prandaj me drejtësi, po. 70%. Po, nuk ngre akuzë, nuk ke as provë, as fakt, as dëshmi, as gjë. Se që thuat aty? Ju ka bërë presion, kujt i bërë presion? Ora, është bërë korupcion këtu asë shpërë. E vendos gjykata. Ku kemi qenë? E vendos gjykata. Ka zero korupcion aty. Në qa vendin kemi jetu unë? Ku? Ne të dy. Po, ku që ka bërë korupcion? Po, gjithë pra kjo klasë politike ka bërë. Atër ti dëshkojmë gjithë. Po, mirë pra. Të fillojmë të dëshkojmë gjithë. Po, flitet, flitet, tamam. Por, kur dëshkojmë gjykatë, do të shkojmë. Ore, tamam, flitet me shkresa në dokumentum, flitet teorikisht. Kur të shkojmë në gjykatë, janë bërë presion thotë ministrave dhe gjëra njerëzve. Ku janë këta? Pse nuk merren këta ministrat që kanë bërë kanë iniciuar gjërat, kanë shkuar, kanë duhet të ishin marr, duhet të ishin pyetur nga prokuroria. Pse nuk pyetet kryeministri i vendit që është pjesë e kësaj dosje? Për çfarë arsye? Mos u mërzitë të pyetet. Pra, përse nuk përse ora është veprim procedural do ta kishin bërë ato zotëri dhe dije, mos kanë frikë, kanë për ta bërë. Gjykimin e themelit ka një ndjomo, në gjykim. Po nuk bën to me turne tani, gjykim me turne. Ka një shans të jashtëzakonshëm se kanë frikë. Ka një shans të jashtëzakonshëm. Ata janë pavarur, janë të kapur, janë të inkriminuar një pjesë e tyre. Kush janë të inkriminuar? Një pjesë e prokurorëve dhe gjyqtarëve, po e them unë, dhe asnjëse prokurori zot apo ministri, mbi bazën e materialeve që ata i kanë të ardhur nga Perëndimi, nga Franca, Belgjika dhe Holanda, ku prokurorë dhe gjyqtarë të prokurorisë posaçme dhe gjykatës posaçme janë pjesë e dosjeve. Dhe po mbrojnë njëri tjetrin. Dhe po mbrojnë njëri tjetrin. I kanë me thas aty. Në përgjime duke folur me trafikant, me bandit, shtabe elektorale, me politikan, aty është badërdi dhe ne merremi se më pagoj ilaçet mua fëmia. Kjo është kjo nuk është drejtësi, kjo është inkuzicion. Mi po çfarë drejtësi ti po bën? Jo se kjo është. Çfarë bën? Ta them unë çfarë bën. Kjo është e fortë kjo. Po sigurisht. Çfarë bën? Erda, pra që ka. Erda, lutem. Ka fakte të ardhura nga Franca. Kujtojmë, kujtojmë sigurisht që ka. Ka edhe për deputet, ka edhe për ministra. Deputet të kujt krahat? Të qeverisë, të qeverisë. Edhe ministra dhe janë prej një viti e gjysëm aty. Që nuk i zbardh njeriu. Patë një vit e gjysëm dion. Ora zbardh me çfarë do të zbardh, vetëm po ti bën me ilaç rrobash. Çfarë do të zbardh ata? Ta janë zbardh, i kanë me emra mbi emra. Janë shtabe elektorale, janë ministra, deputet, bandit, prokuror, gjyqtar duke folur me horrat. I kanë të zbardhura me emër dhe mbi emër. Janë ata që janë larguar nga sistemi i drejtësisë apo janë ende? Ata që janë këtu. Që kanë kanë brenda. Janë brenda, duke marrë nga 500.000 euro, nga 1 milion euro. Nuk e din ata. Kujtojmë deklaratën e zotit Dumani të bërë në kuvend, të bërë në kuvend, të lutem, të lutem. Aty kjo që përmendi pasi ishte ata pyetën e vonë, po do ta. Deklaratë publike e zotit Dumani kur na thotë që oficerët e lartë policisë shtetit janë ne nuk po hetojmë dot me ata se janë pjesë e këtyre dosjeve. Po tani a ka 5 muaj që na ka thënë këtu? Po cilin prej tyre ka arrestuar? Sa është në zyrë? Ai merret me trafik akoma. Pret që ai të jetë kujdestar i zgjedhjeve me trafikantin bashk. Zotin e Sturi. Jo, me qënë se e ngrite këtë qështë. Dan, ju radhitet një sërë qështës, cilat kanë sensibilitet. Sigurisht, dhe me sa pam, atë që e përmëndi dhe Basiri, kemi të tre kryetarët, krerët e opozitës. Dakor. Zotin Berisha, Zotin Medina. Doa dalë diku tjetër. Edhe pra, Zotin Meta. Për këtë qështë e Zotin Saljani, të kryetarët të gjarë. Po, dhe Zotin Saljani, pashke, e përmëndi dhe enjë. Duke qenë figura politike, publike, gjithë ka sensibilitet më të matë. Akuzon dhe opozita, apo? Po mirë, dakor, dakor. Por çështja më e rëndësishme për mua është pikërisht kjo që tha Basiriu, që ka të bëjë pikërisht. Basiri.
për çështjen e prokurorëve dhe gjykatësve, dhe këtu përfshihen jo vetëm ata që janë detyrë, por edhe ata që janë dhe tash mund të jenë avokatë dhe që kanë nxjerrë vetin. Dhe përflitet paktën nga sa aq sa ka rrjedhur pak sepse aq sa ata kanë lënë të dalë, ndjen. Po tani mos ndërprit. Dhe këtu është vërtet problematike madhe sepse kemi të bëjmë jo vetëm çështje, ka të bëjë me sistemin një herë dhe çështja e sistemit ka të bëjë edhe me besueshmërinë. Por kur kemi prokuror, gjykatës e tjerë, cilët kanë një lloj bashkëpunimi dhe nuk mund t'japin lloj garanci për atë çfarë kanë kryer edhe për mënyrën se si do të gjykojnë nesër, qoftë dhe aferet e korrupsionit apo dhe krimin e organizuar, ky është një problem shumë i madh. Pra, në kuptim të sistemit, për mua kjo është dosja më e nxehtë dhe më pikante. Për tjerët ka konsum publik dhe që ne merrem me tifozlik sepse njëri përket njërës apo tjetrës, por në vetvete ata aty janë edhe sikur të zjasi pak, po aty ngelen dhe nuk, kurse sistemi është gjëja më kryesore. Përsa i përket aspektit tjetër, do më thënë që ka të bëj spaku lidhur me aty që është krimi organizuar, dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm, dhe po të pak të ndjetë që janë bërë temi sukseset kësa natyre. Qëpar janë bërë jo sukseset, përveç se janë zbardhur ato që kanë ardhur të gachme, po themi nga... Po mirë për mirë, një institucionet drejtësisht, normalisht, me e kolektet të bashkëpunimit. Gjithë puna... A do duhe spaku të bënd edhe veprime proaktive vetë, me institucionet që ka, po dokurizot gjithë informacionit. Madje... Për ka nepotizem aty u erë, prokurorë gjukasë spaku në kanë kalamajt, kanë kalamajt e tyre në BKH, mërë. Po i ke 30% familjarë të prokurorëve, gjyqtarëve, i ke të byra kombëtare e hetimit. Aty është agjenci familjare. Ti kërkon hetim. Me emra të nxjerrim. Ndjesu. Se kisha me ju, kisha po një postes. Për ta shtuar si informacion shtesë. Po, besoj është i dobishëm. Paktën këtu, paktën po flitet edhe për një aplikacion tjetër, i cili është arritur të shkodohet. Ka shumë aplikacione, Ghosti, ke fjallën për Ghostin, ka shumë aplikacione. Këtu ka një problematikë se paktën nga informacionet dhe bota e krimit. Këtë me Australinë? Bota e krimit është, jo me Australinë, është tjetër. Nuk se kanë arrestuar... Sky, Engo dhe Matrix, të tre? Kanë arrestuar madje edhe atë që ka programuar këtë program. I Sky po? Dhe të, jo, është tjetër. Telegramin, e ke fjallën për Telegramin? Tani u liruaj telegramin, eksperti kësaj fushës, u liruaj. Dhe në këtë aspekt, jo për telegram, telegram është tjetër gjë. Dhe ka pasur një alarm në botën krimit, pikërisht sepse aty, si duket, ka pasur dhe arrestime në për euro. Alarm botën krimit, thonë ju, zotin e Sturi, po përgjimet ska i ECC, se e këthujem pak mbrapsh, eskaletën. Përgjimet ska i ECC, dhe në 2020, në 2021, vazhdojnë veprojnë ata, se nuk beso janë të rëmbur, se janë kapur përgjimet vjetë. Ka dhe tjere, për ndepë të me që ka vazhduar në programe tjera. Ajo ka qënë deri në një farë pike, pas e kam vijuar me tjera programe.